Tek mbi kalimi fushkrujes, një atentat i mirë organizuar i mori jetën 3 të rinjve që u dhëtonin në një automjet tip Volkswagen Passat. Viktimat u identifikuan si Brilliant Martinaj dhe 2 miqtë e tij, Diklen Vata dhe Besmir Hoxhaj. Të tre mbetën viktimat të breshërisë së Kalashnikovit, që dyshohet se erdhi nga një tjetër automjet Volkswagen Passat, i cili u dhëtonte paralel me ta. Dyshohet se atentatorët kanë qenë 4 persona, ende të pa identifikuar, por në kërkim nga policia. Ndërkohë, burime bëjnë me dije se policia e Krujës ka shoqëruar mbi 10 persona, të cilët janë marrë në pyetje për vrasjen e 3 fesh që tronditin mbar vendin. Të gjithë të shoqëruarit janë dërguar në drejtorinë e policisë së Durrësit, pasi në Fushkruj nuk ka ambiente. Ndërkohë, edhe sot me 10 raforca të FNSH-s, kam bërritur në Fushkruj për të mbledhur të tjera prova nga vendngjarja.